Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Nëse keni dhimbje stomaku, përdorni këtë bimë dhe do dëshpëtoni një ere mirë. Dhimbje të barkut janë dërë komplikacionet shëndetsore më të shpeshta të cilat prekin ekin organismin dhe trupin e njëriut. Mi afton një ftoja fto, apo viroz dhe lejt dhe dhimbjet e barkut me një bëhen prezente dhe madjën do bëhen edhe të padurueshme, sidomos gjatë natës kur bëhen shkaki pa gjumësis, duke sile dhe pasoj edhe lodhje. Ndërimi i ambientit nga ingroth në tëfto dhe anastiltas, kondicionerët djërstitja e të tjerë, shpesh bëhen shkaki ftoj dhe përjedhoj dhimbjeve të barkut. Këtu do t'ju tregojmë disa mënyra naturale, shumë efektive dhe të nevojshme, të cilat do të ndihmojnë në lehtësimin dhe në shërimin e dhimbjeve të barkut. Uj me sod, vetit vepruese të sodës të bukës ndihmojnë në zbutjen e dhimbjeve të barkut, stomakut, por edhe në rastet e djegjeve në zemër. Në rastet kur ju keni dhimbje barku, të shkaktuara nga i mjafton që të hithni gjus më luge qaj me sot buke në një gotë të mbushur gjus me, me uj, përzjeni dhe pjeni, uj me sot nuk është i rekomanduashëm të përdoret në këtë rast për personat të cilët vuajnë nga tensioni i lartë, kompresa me uj të ngrohtë. Vendosja e një komprese me ujë të ngrohtë në zonën e barkut do të ndihmojë fillimisht në lehtësimin dhe më pas në largimin e dhimbjes. E njëjta kur mund të çë të përdoret edhe në rastin e dhimbjeve të stomakut. Pureja e, ja e mollës. Mollët janë fantastike për sa i përket dhimbjes së barkut dhe stomakut. Mund të konsumoni ato si fruta, por në rastin e dhimbjeve të stomakut apo në bark, ne ju rekomandojmë që ti përgatisni në formën e pures. Mjafton që të qëroni një apo dy kokra kramol, ti zinja ato për 10 minuta dhe më pas ti kaloni në mikser në formën e pures. Sa po ju ti konsumoni, lehtësimi do të jetë i me një hershëm. Banania, gjengjefili dhe kanela Banania është një ndër frutat më miqësor e cila ndihmon me largimin e dhimbjeve të barkut dhe të stomakut gjithashtu. Banania nuk rekomandohet që të konsumohet asë njëherë e së në mëngjes me stomak bosh. Nga në tjetër edhe kanela është shumë efektive në problemet me barkun dhe stomakun. Në rastet të tila, ju mundet që të përgatisni një qaj kanele ku mjafton që të hidhni dy luk qaj kanele pluhur në një filgjan qaj dhe uj dhe të zjenja të për 10 minuta. Edhe gjëngje fili është një ndërzgjidjet më efikase kundër dhimbjeve të barkut dhe të stomakut. Mjafton të përgatisni të në form qaj duke zjerë, 2 feta gjenge fili në një fil gjan, qaj, uj, për 10 minuta dhe më pas ta konsumoni ato. Efektet e jarë zakonshme të kamomilit Kamomili është fantastik në përdorimin e shumë kurave naturale për qëtësimin dhe lehtësimin e dhimbjeve. A i është një kurë efektive shumë e mirë edhe për lehtësimin e dhimbjeve të barkut në rastet të tila ne ju sugjerojmë që të përgatisni si qaj duke hedhur, 2 luk me lule kamomili të thata në një filgjan qaj, zjeni për 10 minuta dhe më pas pjeni, kjo do të qëtësoj me një herë dhimbje të barkut. Shpesh herë, ushimet të caktuara bëjnë që ne të kemi dhimbje stomaku, jo gjithmon mund të shkoj me një herë të kmjeku, Prandaj këtu do t'ju prezentojmë disa mënyra për të ndaluar dhimbjen në shtëpi. Soda Ju nevojitet vetëm gjus më gote uj dhe gjus më luge qaj sot, i përzdjeni dhe e pini. Këtë mund të përsërisni pas 4 orësh në qoftë të se dhimbja ju rikthehet. Bananet Në qoftë të se keni dhimbje të shpeshtas të maku, hani gjatë ditës 2 dhe në 3 banane. Përmbajtja e tyre e kaliumit ndihmon, ndihmon në absorbimin e lehtë të ushqimit dhe në tretjen më të mirë. Ato gjithashtu kanë një potencial të lartë antioksidant. Qaj i ka më milit, ngrojni për redh 5-10 minuta dhe më pas, filoni ta konsumoni, pas i kë qaj, ullë aciditetin e stomaku dhe gjithashtu, Dihmon në sistemin tuaj të tretjes, rekomandohen 2 dhe në 3 filgjan në dit. Qaj i gjingërit mund të që të realizoni vet në shtëpi si gjdo qaj normal dhe të konsumoni. Efektet gastro pro teknike të qajt në lëvizjen e në stomaku dhe për këtë nuk ka nevoj që të përdor një lache. Vaj i ullirit Ju nevojitet vetëm një lukë vaj u liri që ta përdorni për para se të keni ngrën vaktin ushqyës. Vaj i u lirit po ashtu ndihmon në tretje duke stimuluar trupin dhe për të prodhuar enzima të mjaftueshme për të tretur mirë ushqimin. Kjo bën që edhe stomaku juaj të mos të lodhet. Kos i thjesht organikë rekomandohet të hajë 2 dhe në tre gota kost në ditë, pasi a i ndihmonë në tretjen dhe në kontrolimin e baktereve, jo të shëndechme të stomakut. Kurftohet koha, dërë të parë që e ndjen dhe jep sinjalet e ti është organismi. Kjo është e vërtet si do edhe për ata persona të cilët vuajnë nga së e stomakut duke qënë një organ shumë delikat dhe indjeshëm. Për të shmangur këtë nuk ka gjithë një nevoj të drejtojnë i tek mjeku apo tek medikamentet që të suese. Për te i rasteve, kur ato janë të rekomanduara nga mjeku juaj. Gjithashtu, kras tyre mundet që ta kuroni trupin tuaj edhe me disa kura naturale dhe shumë efikase. Në këtë artikull ne do t'ju tregoj mënyrat të thjeshtat të cilat do t'ju ndihmojnë të kaloni dhimbjet që shkaktoni fëtoti. Filoni me gjinjërin. Në rast të ju dhëmë stomaku në një mënyrë të vazhdueshme, atëherë gjinjëri do të kthehet në mikun tuaj më të mirë. Gjinjëri ndihmon në luftimin e infekcioneve të cilat munden që të prekin stomakun tuaj gjithashtu largon gripin dhe të ftohurën. Kështu që mundohuni të shtoni pak gjinger të gjdo ushqim që ju konsumoni, ose mund të përgatisni pak qaj të ngro dhe të konsumoni gjdo dit, lëre një ashtu për disa minuta. Më pas, mjafton të zdi një ujnë për qaj dhe të shtoni brënda disa feta gjingerë dhe pasi ta konsumoni, qaj do të këtë marë shien djekste të gjingërit. U e molës U e molës është një nga shërueset sekrete të shumë së mundjeve. Nuk munde që të mungoj kurse si në shtëpi gjatë periudës të dimrit apo edhe periudave të tjera. Kështu që në raste përjetoni përjeton dhimbje stomaku, shtoni një lukë qaj u thumole në një gotë me ujtë ngrotë, këtë pje konsumojni gjithë një për para vakteve dheri sa të ndjeni mirë. Uj i orizit, në rastet kur keni diare ose të përzjera në stomak, kura më e mirë për këtë është uj i orizit. Kjo do të ndihmoj në kurimin e dhimbjes në një kosh shumë të shkurëtër. Mjafton që të zdjeni orizin dhe të merë një prejti lëngun që lëshonë konsumoni me një herë dhe sti pas dëshirës, mund dhe gjithashtu që të shtoni edhe gjus me luge qaj, mjalt apo kanel. Krasë këtyre siguroni që gjithnjë të mërni medikamentet të dura dhe kështë me një mjek specialist. Nëse Nështetoni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.